Dhe kam bërë aksident me makinë dhe kam qenë bashkë me familjen time dhe dërë zotë i matë shpëtuam shumë, shumë mirë të zjetë me të mtime shumë të leta, pavarësisht se aksidenti ishte tepër i rëndë. Doja të dija se çfarë është më e mira të bëjnë rastet të tilla si bamirësi, duke pas parasysh që unë akoma nuk fal namazin rregullisht. Mënyra më e mirë që ti, gjëja më e mirë që ti mund të bësh, që Zoti të shpëtoj nga kjo aksident ty dhe familjen tatë dhe elhamdullah që Zoti ju ka shpëtu, mirë është që ti të jesh i regull për namazin. Asi gjo nuk do Zoti për teje. Regullar namazin një regull, me gjitha. Po kalove për shkak të këti aksidenti, nga një mos falës i regull të namazit, në falës i regull të namazit i ke bërë gjitha. O vlezi, ne mendojmë nga një herë se duke bëti qka, Zotin me fjalë, ja, a këndonë si kur e mashtrojmë Zotin, ose ja hedhim Zotit. Jam shumë keqë e ku dionë qatë bëj, thot, ata bëj kurban, me nëndonë se me atë kurban ke bërgjith. Po më nëndi gjithë për shpëtu më shnoshe mirë, ata bëj kurban, është Zotit do bëjteje namazin. E bënë një kurban, nuk e zhjith problemin e jetës. Namazin da ka kërku, ditë për ditë, natë për natë. Sa herë do të qohë është mjes të kërkon qëfar, namaz apo kurban? Namaz. Sa herë vjen dreka, kërkon për teje qëfar? Drek. Sa herë vjen i këndia, mas ditja, mas ditën. Sa herë vjen akshami, të kërkon akshami. Sa herë vjen i atia, kurbanin, sa herë ta ka kërku Zoti, obligim, sa herë ta ka kërku në vit? Një herë në vit ta ka kërku Zoti kurbanin. Kështu që nuk mund shkoj kurbani me peshën e kujt, e namazit që duhet falë sa herë në vit. Do të falë 1800 herë në vit. 1800 krahasohen afërsisht, se mund të thotë njëri gabove në matematikë. Nuk krahasohen. Shqy gjëja më e mirë që mund bëjë njëri në situata të tilla është të rregulloj problemet e tij me namazin e tij. Dhe le të shërbejë kjo që ka ndodhë si një mësim të tërheqë veshin se nuk je në rregull me namazin. Elhamdulillah që Zoti ju ka shpëtu, elhamdulillah, edhe Zoti ju ka dhënë edhe një shans tjetër për të hapë një faqe të re me Zotin që është faqja e faljes së rregullt të namazit.